ne si zhdjetë si komunë jemi të angazhuar që të bashkëpunojmë me të gjitha organizatat të cilat aktivitetin e tyre bëjnë në Republikën tonë. Mund të etin shka opshtina, po kajemo da je su život moguć. Nështë në pomja është një projekti kështu i vëgël, aman është për sigurin e në zonësav të... Ne si zhdjetë si komunë jemi të angazhuar që të bashkëpunojmë me të gjitha organizatat të cilat aktivitetin e tyre bëjnë në Republikën tonë, e sidomos me USAID-in, me të cilin kemi të nënshkruar dhe jemi në mesin e 5 komunave, i kemi nënshkruar kontratën sociale. Mund të etin shka opshtina, po kažemo da je su život moguć. Zajedno sa građanima učestvovali smo u realizaciji još jednog projekta. Možda nije veliki što se tiče finansijskih sredstava, a je velik zbog bezbednosti dece i svih zaposlenih u obe ustanove. Naštin pomija është një projekti kështu i vëgël, aman është për sigurin e në zonësav të do më thonë ka mungu shumë. Shpesojmë të ardhmen që të të nga përkrohin me projekte të cilat i në vitën. Këtë dy shkolle janë paralele në nasërbe, tjetra shkolla Panderit të Tiri.